Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko mori pjesë në konferencën e nivelit të lartë organizuar nga Banka Qendrore e Republikës së Kosovës me rastin e 25 vjetorit të themelimit të saj. Ai theksoi se sigurimi i një sistemi pagesash të sigurta dhe efikase është në fokus të Bankës së Shqipërisë. Guvernatori shtoi se sistemet e pagesave janë kështylla kurrizore e tregut financiar dhe ekonomisë në tërësi, kështu që siguria dhe efikasiteti i tyre sipas tij janë vendimtare për rritjen e ndërmjetësimit financiar. Diskutimi i guvernatorit vazhdoi me lehtësimin e ndjeshëm që digitalizimi ka sjellë në fushën e sistemeve të pagesave, si dhe në rolin e Bankës Qendrore. Duke u referuar rastit të Shqipërisë, ai u shpreh se Banka e Shqipërisë që prej vitit 2018 ka intensifikuar përpjekjet për rritjen e përfshirjes financiare dhe përdorimit të pagesave elektronike. Në kuadër të kësaj strategjie, Banka e Shqipërisë, Thaseko, ka harmonizuar legjislacionin e saj me ato evropian për pagesat nëpërmjet transpozimit të direktivës për shërbimet e pagesave dhe direktivës për pagesat elektronike, të cilat janë një herazi thelbësore për suksesin e SEPAS. Në vijim, guvernatori përmendi edhe disa iniciativa të tjera, të cilat synojnë rritjen e sigurisë dhe eficiencës së tregut vendas të pagesave, por edhe integrimin e tij me ato evropian, siç janë ligji për llogarinë e pagesave me shërbime bazike, i cili synon nxitjen dhe rritjen e përfshirjes financiare nëpërmjet krijimit të lehtësirave për kategori konsumatorësh, të cilët kanë vështirësi apo pamundësi për hapjen dhe mbajtjen e një llogarie pagesash në banka, dhe në të njëjtën kohë të promovoj pagesa digjitale si një mjet pagese më i lirë. Në përfundim të diskutimit të tij, guvernatori Seko theksoi se antarësimi i Shqipërisë në zonën gjeografike SEPA përbën një prioritet kombëtar.